Ti. Se po të shikoj, po të thash liceist, dhe një liceist që shkon në akademi nuk bëhet që si puna jote. Ku e ke bo akademinë? Ku e ke bo? Ku e ke bo akademinë? Ku e ke bo akademinë? Po të pys, ama e ke bo, e ke bo në akademinë e arteve apo s'e ke bo? E kam bo. Ku e ke bo, më shoku? Ku është akademia? A është natën apo ditën kjo akademia? Ku është akademia? Mo e ke bo natën. Ku është? Ku është? Mo e ke bo natën akademinë e arteve. Vajze. Se ka dhe një akademi natën. Mos dil nga tema tani. Ti. O Jozi. Ti atë që ke bo Jozi. Një. Hiqe emrin e Rosit nga goja. E paftume. Që ke ardhë e paftume. Hiqe emrin e Rosit nga goja. Bon atë lloj pisliku. I tash. Në rregull? I tani. Qofsh I ka tjetë e grupi. Tja. Interesant. Një. E dyta, ajo që the atë natë që nxore vnerë aty për mu, kujdes me atë fjalë. Dy, tre. Kujdes. Se ça do më bësh ti mu? Kujdes po të them. Se ça do më bësh ti mu? Kujdes po Ça do më bësh? S'ka nevojë, asgjë s'bëj. Ça do më bësh? Unë vetëm të lej kjo si. S'du me, s'du me pas kujdes. Okej. Po je tu qitë veten tonë në mënyrë më të keqe. Mo, mo më ke siklet mua atje çfarë po jo. Me mu kujdes. Kujdes me gishtin dhe duke më kërcënu. Se unë nuk pys, nuk pys për kërcënime. Ti m'ke kërcënu. Nuk pys. Ti m'ke kërcënu. O Jozi, nuk pys. Ke thonë që kur të dal unë do ta bëj kështu do ta bëj ashtu. Te kur dal unë ti me shoqërinë, me shok, me shoqërinë time s'ke më këngë. Okej, a thu? Ti pastaj do fillosh të kompozosh me çifteli vet. Me dy tela. Okej, në rregull. Riki tik, riki tik, riki tik. Sido që. Te shoqëria ime jo. Sido që të jetë. Jo. Sido që të jetë. Jo. Sido që të jetë. Ma si shok timi. Po ti bukën e gojës. Se ti s'e meriton. Bukën, jo, ti s'e meriton. Ti nuk e meriton. Ti s'e meriton. Jo. Betohem, jo. Betohem nuk e meriton. Ti s'e meriton. A unë nuk e di se s'ti ka thonë Stinja dy llafe ty. Ti s'e meriton. S'ti ka thonë Stinja dy llafe. Ti s'e meriton. Ti tha Stinja. Ti nuk e meriton. Po Bledi ti tha ja dy llafe. Ti nuk, jo, askush. Ti tha askush, ja prit sa dal unë. A thua. Prit sa dal unë, dy llafe. A ça do me bo? Dy llafe. Ça do me bo? Me shoqërinë time ti s'rri. A thu? Nuk rri. A thu? Jo. Zemra, ti ke kry punë, ti ke, ti ke kry punë, s'ka nevojë, s'ta e duam, s'ta e duam, ti ke kry punë. Ke frikë. Ke kry punë ti. Ke frikë. Ti ke kry punë. O, ke frikë. Ti ke kry punë, jam unë tash, jam unë tash. Ke frikë. Ti ke kry punë. Për çfarë je ti? Jam unë tani, kam unë janë 20, kam unë janë 20 vite. Për me shajt. Kam unë janë 20 vite. Pak rëndësi ka, unë e unë e këndoj kudo, aftësitë e mia më fusin kudo. S'këndoj nëpër dasma, nuk e kam zhanrin e dasmave. Ti s'ke aftësi, s'ke aftësi për atë. S'kam, s'kam. Po pra, unë kam aftësitë e mia më fusin kudo, në dasëm, kudo. Po në dasëm si do shkosh, të shajt njerëzit? Jo, aspak. Po ça do bësh në dasëm? Të respektu dhe të me këndu. Me këndu? Me djeg venin, me dhanë shpirt, me dhanë shpirt, nëse s'di me po dhanë. Ku ke shpirt tjera? Po, ti s'ke shpirt. Ku ke shpirt? Ti s'ke shpirt. Ti talle me goca të shpirt, ti kap njënën lej tjetrën, kap tjetrën lej tjetrën. Ti, ti je denigruesja më e madhe e femrave këtu. Ti je denigruesja më e madhe. Hajde dojë Loredano, pse e merr në qafë? E doja shumë. Pse e merr? Aspak. Pse e merr në qafë? Pse i thu dil nga shpia? Aspak, po është më mirë ndoshta. Dil nga shpia, më prit jashtë. Po. Po kush je ti? Po, unë jam Jozi. Ajo s'ka ardhë me ty. E kanë sjellë prindërit e vet në Tiranë atë gocën me ardhë Big Brother. Po pra. Kush je ti? Baba saj t'i tregosh ku me dalë e ku me Ajo kërkon tani me qenë me mu, unë i tham nuk po, mundem të jem, unë nuk mundem të jem këtu brenda lojës. Pse? Sepse s'du, sepse ashtu ka zgjedh. Me gocë tjetër. Sepse ashtu ka zgjedh, jo, Do me nejt me gocë tjetër. Aspak. Pse ju qase Olës? Aspak. Ola m'u qas mu. Pse i jep? Mirë, okej. Ti në qoftë se do... Mirë, okej, qëndroj kësaj. Qëndroj kësaj. Okej, ja këtu bëri. Qëndroj kësaj. Okej, pra, ju qase, t'u qase Ola ty. Pse thu, pse ju qase Olës? Prit pak të përgjigje. T'u qase Ola ty. Rregull, a e the kështu ti? Po. Okej. Po. Ti kur doje Loredanën dhe s'doje me e bo pis këtë histori, pse i shkove Olës mas fillit? Shiko, unë e prita edhe e respektova. Unë ta kam thënë që të shkallë, pse s'ktheve përgjigje atë të shkallë, kur thash, Jozi, ti do Lorin. Pse s'pate guximin të thoshe po? Ku e din ti më vlla? Ku e din? Po pse s'pate guximin të thoshe po? Ku e din ti se kë dua? Po ti je i lexueshëm më njeri. Ku e din ti? Ti je i lexueshëm. Ku e din ti? Jam e lexueshëm nga ti. Jo nga unë, më nga të gjithë.